Dom Anton Gira. Mirë se të ka apru I mali Zot. Mirë por, mas fjalëve të patër Danielit, nuk kam shka me folë, nuk di me folë. Do të mënona në ato forcat e mija, dhe unë mi folë një dy fjalë, por jo të mëla, vogla. Vllazën dashtun ju, kursin e konë bamështarë, Kisha su kalon pa mështar. E keni mështarin me I than mashalla. Jam I vogël, nuk jam I madh si ai. Edhe kur I vuna teshat sot, mu përkujtu e puna Davidit, mret I cili ishte I vogël në atë kohë. E u dak me dal me I than, me Goliatin, dhe morën një aveshën teshat, por nuk I bishën zukur se mu të mëdha, dhe së mëke me leviz, pa mojca me I hek, dhe me vesh ato të mijat, zukur se kish falë nana, me I par brek, me I shalë që ka pas rrët vetës. E du në luft, ku nga Goliatit, aj me shpat, e ma të oteshat e veta, po I tha, unë e dalë, ne me nëzotit, edhe mujti, anëmikun e fes, Almikun e kombit. Vllazën dashtun, unë sot, edhe unë si Goliati, po dalë neme në shën palit e shën pjetrit, martirëve të partë krishtenizmit, neme në tlumit Jezu Krisht, ko martu me prediku fen, me përhap fjallën e Zotit, me përhap dashnin, e ati cili ka dek në kryç, I ka hap durt për ne. Dje ishin të I peshme juj, I cili në priti për zemërsisht, fjale a par, pykja a par, zotni, a mos mjeri ju me politik? Jo, si jam njeri politikës. Nuk kam qëtë kom politikën e krishtit bod, nëse atë muj me arrit, kom arrit në njaftë në këtë jitë. E politikën të amajnë tjertë. E ti se, na shqiptartë, në gjithmonë, na kanë him zemër, ideologjina të huja. E ti se I gjallit duhet me kanë antari, edhe I shoqënive të ndryshme, edhe I partive të ndryshme. E partitë e sotit dhjen, është ideologjia marxiste, cila da në shumë pjesë, s'du mu përdikue. Janë ato partit e vjetra, balë komtar, agrar, të kutat I une që e kanë cuptu flamurin e shkret, në tëtë më të festa. E një kombi vogël, 2 milion banor në dhe, e një 2 milion e të shka në Kosovë, një Jugoslavi, e nështë dhe këtu në botën e jashtëme, në botën e lirë, kapet numëri I shqiptarve, muj me thanë nështë a... Patë Danieli e dinë edhe ma mirë, por besoj që milionin e kalëm. Tu, be vogël, është përndamin në dy fe, feja krishtane, feja muhamedane, është përndamin në shumë partina, titista, enverista, stalinista, leninista, është përndamin e shkreti kom në badhista, në agrare, kutadiune, tjera, tjera, e qka kemi me të tërcoptum, klaknum, kur s'keme arrit, nëse shkojmë me këto menë për para, për në arrit qëllime tona, kësa jetë edhe tjetë s'pasosun. Vllazën dashtun, e kom të gjuhe prej pleqve se kom nej me pleq, një tregim, por nuk du me keq kuptu e njëzit, a tregim, me avesh vetit,
Po tregimi e ka dhe me thanjën e vetë. Qenjt i kishin bashkëpallë luft ujqve. Ujqit e shkrejtë thunë, po neve t'jemi pishë te granë malë. Ne nuk e kemi gjellën për gjellit që ja u qojnë gratë në sabaj më rame ka tri hapë në gjellë. Ne nuk do të mujmë me luftu me ta. Ata kanë qafën e trashë. Janë të lidhën në hekra, rrinë bin ujë, rrinë rrije. Ne shkretimi ashtë të lkurë. Po një ujki vjetër, o thotë dili një kodër e këqyrni qëfar kime kanë, qëfar në gjyre kanë. Dullë ujku, i bau, bardosha, kime në murme, kime në barme, të lubardëm, tu li farë në gjyrash, mos tu t'i vlasën, se janë shumë, na imi një, do të fitojmë luftën. Vlasën dashtun, kjo nga ka gjithë një shqiptarve, shumë partina, shumë fena, shumë fise, shumë bajrache, kur më bo një, atër gjithë mund kemi dështue gjatë historisë, të fillu e prejbre të nëvetanë, që i përmenën në shekullën e 16 para Krishtit, e tëri mretit tonë të shkret, ideologjë tonë të shkret, që i kanë bo vetën zëpë të poplët shqiptarë. E besoj që këtu komuniteti jonë, jemi të përbam prej komunistash, prej aty në tri grupeve të Jugoslavisë, të Shqipnisë, nështë edhe të Rusisë, nështë edhe të Amerikës. Prej ballistave, prej aty në tjerve, nuk u shaj. Mirë se keni artë të tanë me ndigjua Zotë në fjallin me Zotit. Tanë jemi të bitë e Zotit. Ate që a keni në zemra tuja, jashtë amureve të kirsë, në rruga e në shpia tuja, u kjofë për harë. Veç u kishë ndashtë me kanë në bashkumë, këto ku jemi rrëtë sofrës, Krishtit, i cilë e ka dërgjakun, ka vdekë për ne. Këto kishë ndashtë me kanë asë komunista, asë balista, asë agrarë, por të krishten, në fenë e në dashninë e Krishtit. Dëshërej vlasë në dashtunë, jo vetëm me komunistave pas luftë, jo i shava, por zëshreve pas luftë as me vlaun tonë dënë prakën, që të shumë mica juj janë të prishun vla me vla për qashtje tuja që kanë në egzistue para disa vjetëve në vendin tuj. Dëshreve me bashkëpunua dhe me ta. Kom dëshirë me shku me predikua dhe në kishën e tyne. Mosë më keç kuptoni se di që ka me pas njëzë të nuk, nështë të në vëdhekin e mirë tin, ka me më kritiku, po së lypë kjo atje, na kemi kishën tonë, por edhe ataj në vlasnin tonë. Edhe atje i keni vlasnin tuj. Nuk ka kuptim mu përqa, nuk ka kuptim mu pa me gjeshtë, shiqani, shiqani, shike, shike Turku, shike, shike Kaurri, do kanë maru, po tash vlasnin tonë. Kom dëshirë me ba me kap lidhje dhe me vlazit tonë musliman. Një nxarje ma tren nga Međugorja. Një fmi e kanë plotë smut nga Belshki. Edhe kanë lutë zojës me afalë shnetin. Edhe me të vërtet zoja bekume. Në përmjet aty në fmive, lutjeve tëne është eru fmija. Po aty me qilu një meshtarë. E thotë me detë. Pse mos nësh këj fmi i huj të kanë ca sa të kështan tjeton të smut. Ato vajza të cilat flasin me zojen, në shofin zojen, e në mrol, kanë ullë kryt të poshtë, u ka ardhë keqë, por në vegim me zojen, zoja u ka thanë, thumja ti priftit. Nuk janë fajtor popli musliman, ortodoks, protestan, katolik, por ju jeni ata që mi kini da popullin, e ata gjithë janë bitë e mi. Edhe na vlasën dashton, shqiptar musliman, shqiptar dërvishler, shqiptar të krishten katolik, e shqiptar të krishten ortodoks, komunista, elverista, etitista, e stalinista, e komunista të Amerikës, tonë jemi të bitë e Zotit, pse mos me lefdu e Zotën në këtë kishtë, kashtë të manushme, kashtë të bukur që e kini bo me njërësën e balit tujë. Sot të ju vesh, i thash patra angelit,
Daniele lo chiami Dai perché quiso, lo chiami Dai, ma Duartetto, perché quiso, ost, a Daniele, capellani, senti dal pap, per sultar un botte ne jastme. Ktika hie, me ken, famontari, i ti comuniteti, i sai famolie, un jami vogel, jami padesem. Lazen dastun, jeternan, urime se arrovan, fillim, ja ban urimin e sa e kis bukur, se në keni dit, vetëm ju shqiptart me ban, me sakrifikue, me dhanë me shumë, për më mund me arrej qëllimit, me rujt. Fen kishit mund me rujt edhe në kisha amerikane, por me rujt kambin, se këtu, fëmija juj, do të përtrin, do të mësojnë gjuhën e nans, këtu, do të takomi, do të njoftohemi njëri me tjetrin, mos të shkon kisha, ju sot do të ishit kanë të në zhdukun, të asimilum këtë popull të madhë, këtë Amerikë të madhe. Por kisha u kanë projtë, kisha u kanë rujtë, e u kanë rujtë tabjatet, adetet e vjetra, edhe ka me javë rujtë. Nësi i përbame ligjit kishë, ligjit zotit, keni me qenë të knaqën, edhe besoj që tonë ata që kanë dhanë në dhima kësaj kishë, e kishënave tjera, kur Zotis ja u ka harrue, por ja u ka dyfishue, trefishue, edhe u ka ngrit në tjetën anë materialisht. Mos të dhimen...